Rikthehemi në ditar për të folur pak për ligjin për rregullimin e lojrave në për kazino dhe baste sportive në Maqedoninë e Veriut që po shkakton debat të vazhdueshëm pro dhe kundër sektori civil, por edhe parti politike e propozojnë ndryshime në ligjin për lojrat e fatit që është bllokuar prej vitesh në fakt në parlament. Por cilat janë propozimet e njërës palë që tjetra i kundërshton fuqishëm dhe çfarë pritet të sjellë një vlerë të shtuar? Pyesim sot deputetin e Lëvizjes Besa, zotin Fadil Zendeli, i cili na bashkohet në ditar dhe që është një ndër kundërshtarët e ligjit të ri të lojrave të fatit. E pyesim sot pse. Zoti Zendeli, ju përshëndes, faleminderit për kohën. Kënaqësit jam pjesë e emisionit tuaj. Zoti Zendeli, që prej qershorit 2021 të paktën me kërkimet e mia më të fundit, ligji për lojrat e fatit qëndron në sirtaret e kuvendit në Shkup. Dua t'i pyes fillimisht se çfarë ndodh, sepse ka patur edhe një diskutim publik të gjatë për lojrat e fatit. Çfarë është propozuar konkretisht dhe që rivjen këtë herë? Nuk është rasti i parë që ky propozim ligj mbetet në sirtaret apo në rrugët e ndryshme të kuvendit. Për shkak se ka edhe kundërshtar të fuqishëm, të cilët janë kundër, domethënë që ky propozim ligj ta shek dritën e diellit. Edhe këtu konkretisht mendoj për të gjitha ato parti politike që janë në pushtet, të cilët luajnë me një politikë të dyftyrësisë. Kur janë në paraqytetarëve, kur debatojnë paraqytetarëve, gjithmonë janë për propozime me të cilën do të kufizohet kjo veprimtari, ose lloje të ndryshme të kësaj veprimtarie, do të thonë të lojrave të fatit, mirë po nga ana tjetër kur duhet të ndërmarrin nisma konkrete në Kuvendin Republikan, në ato situata atëherë si ngjecin, do të thonë nëpër sirtar të ndryshme apo përmes procedurave të ndryshme. Nuk është rasti i vetëm ky propozim ligj, ka pas para këtij propozim ligji të vitit 2021 edhe propozime tjera dhe të njëjtë kanë përfunduar. Domethënë nuk ka fund për shkak se është një bllokadë reale të cilët e bëjnë partitë pushtet, për shkak se janë të lidhura. Janë të lidhura me këto kompani të lojrave të fatit, kanë interesat e veta nga këto kompani të lojrave të fatit, edhe kjo është një argument shumë i thjeshtë pse ato nuk kanë interes që këto nisma ligjore të përfundojnë me një zgjidhje ligjore me cilën do t'i kënaqim ato që janë aspirata, domethënë ose është interesi qytetarëve ta. Duke pas parasysh se është një thënie ose një maksim e njohur, kur ka varfëri ka shumë lojra të fatit, edhe të na, domethënë si kurdha të pasqiu kanë mbin në shumë hapësira në qytetet tona, vendbanimet tona, në afërsi të shkollave, në afërsi të institucioneve ku realisht nuk duhet të ketë si lloj veprimtarie, edhe prandaj tërkohon, domethënë edhe gjatë këtij mandati parlamentar, edhe gjatë mandatit kaluar parlamentar, edhe më herët gjithmonë ka iniciativë nga deputet dhe subjekte politike të cilët sinqerisht dëshirojnë një zgjidhje që do ishte e pranueshme, domethënë mbi gjitha ta mbrojmë interesin e qytetarëve.